Me Po pas. pse ato që ka bërë Klodi janë më shumë se shoqënia? Si? Ato që ka bërë Klodi janë më shumë se shoqënia. Janë. Po pse? Janë. Ma shumë se shoqënia, sepse kjo e ka shpreh dashni këti. Kur me ka shpreh dashni? Jo, Që për qim, për qim, për qim, për qim. Qa jeni të fol? Për qim. E tash, prit një sekundë. Atë ka shpreh. Po një bre pa lidhje, Atë ka një shpreh. bre gjysë se kam pyet. Qa ki, qa ki, ja ki peqim, ja ki peqim, daj seni, daj seni. Do herë ja kam thonë. Prit një sekundë. Mos i shtini fjalë këto Më fal. sikur kjo se ka ditë. Atë ka shpreh. Ndaluni. Kur ti e ke kur kjo e ka ditur që ke dikën jashtë apo mbas saj? Po e ka ditë. Për rregull, domethënë është për lojë. E bën këtë falsum. Aty e pyetni E ato, bën për ajo lojë. përgjigjet për E veten. bën për lojë, po domethënë analiza ime po del që është e saktë. Po lab, po një peqim nuk mundet me kanë dashni o vlla. Jeni tu ja fut kot. Pa nëse dhe Dashnia shpreha ime është e vonon keqe. muj bre vlla. Vonon muj ku leshin e merr një dashnin për dy javë. Dy vjet më ka Zot dashur na një ruaj. dashni për Në dikon. fillim e ke fiksim. Dikon, e, Rren me ta, flet më shumë derisa fillojnë e zhvillojnë Domethënë ndjenjat kjo me e ka muj. pas vetëm për lojë. Qyre pëlqim unë është me pas shembull Po që jo unë vetëm për lojë, olla, pse vetëm për lojë? Vetëm për Që lojë. unë për Pse vetëm Po për vetëm për lojë? lojë. A kum thanë që kam pëlqim për Klodin, okej, po unë nuk i shkoj për mas, as nuk dal të koj. Edhe e vlerësoj. Unë e shpreh pëlqimin, po jam qaq vajzë e rritur që me kuptu që e ka dikon jashtë, po unë pëlqimin nuk e mohaj. I ma mirë e plasim fytyrë, po edhe kaq. E Ama ti mohaj nuk e mbrana, Se e po ka mohuar pëlqimin. Ama ti nuk e kic. Nuk e ka mohuar. nuk e kam mohuar, por Jo, kam te zë deli mohu me far qitë pike po. keq. Qa, flasim tash realitetin.